Me që se përmëndët edhe Zotin Rama, sot ka thënë që nuk ka asnjë gjithë vërtet, zero ka thënë Zotin Rama, përse i përket qështjes luftetarve të ISIS, ardhjes të tyre këtu, apo për kampin e refugjatve. Mendoni që mund të dalë ndryshe, duke vjuar reduksionin që ju bët? Më duket si këta mashtruesit që shisnin viza. Rama më duket si këta që shisnin viza njëri në kohë kur nuk mund të lëvizje lirëshëm me pashaport, që dilte dhe shiste apo tentonin shisnin gjithçka. Nuk ka diskutim se e thot Le Monde, e thot La Republika, e thot Kryeministri i Danimarkës, e thon autoritete prestigjioze që Edi Rama ka kërkuar qeveria shqiptare që me qenë se nuk plotsoj kushtet, me qenë se kam krim, me qenë se nuk largoj gjafën, me qenë se nuk fusta irin burg, me qenë se nuk kap peshq të mëdhenj. Dhe ju mendoni që mund bëja kompromis për këto gjëra? Nëse Shqipëria i ka të gjitha? Mediat ndërkombëtare, sepse këtu ka si a gjitha mili që edhe këtë thot nuk më duhet Berlini edhe Bruxelli dhe Washingtoni, se kam ta irin gjafën edhe këta edhe gjiknurin, por unë nuk jam duke folur për këtë histori. Unë jam duke thënë që ka pas raportime nga mediat prestigjioze dhe nga kryeministra të vendeve perëndimore që thonë që Shqipëria është ofruar për të marrë një qendër për luftëtarët e ISIS-it, që do të ishte shkatërruese për Shqipërinë, sepse nuk ka kapacitet edhe sot për të luftuar kriminalitetin e lartë në vend, dhe një pjesë tjetër për të marrë të gjithë azilantët e refuzuar apo emigrantët që kërkojnë azil në vendet e Bashkimit Evropian dhe të ndërtojnë një kamp azili në Shqipëri për të mbajtur gjithë këtë. Shqipëria nuk ka këllqe, nuk ka takat, nuk ka shpatulla, ka një qeveri të papërgjeshme, por nuk ka kapacitet e Shqipëria, do tjetë cënimi rëndi sigurisë kombëtare, do tjetë shkatrim për gjithë qytetarët që jetojnë këtu, sepse nuk përballon dot Shqipëria sot, nuk kontrollon dot kufit, sepse është e përfshirë në korrupsion, nuk kontrollon dot kriminalitetin se një pjesë të krimit e ka futur në institucione dhe nuk ka kapacitete për të kontrolluar për më tepër njerëz problematik të cilët ju refuzohet azili për shkak problematikës që kanë nga vendet e Bashkimit Evropian. Pse do ta bëj Zoti Rama këtë? Çfarë do përfitonte? Disa muaj qeverisje. Në këmbim, meqense nuk realizon asnjë, çfarë bën Edi Rama, meqense nuk realizon. Qeverisja e siguron nga brenda, apo thonin që duhet marrin mbështetje nga. Jo, çështja është duke qenë se nuk ka mbështetje nga ndërkombëtarët për shkak se po i thonë qartë asnjë pat se si zvendës